Mendoj që kjo qeveri duhet vetë me që venin zere, sa ma shpejt edhe me kryu një situatë re. Bilis nga kjo studio ma erët, me ndëgjova një analist, kur tha se përshamë dhe qujti një subjekt politik partner, e qujti Pateric. Po. Në me dhe në këto rëthona. Po, kur fillon kështu. Antari kështu dhe përzeshën televizion në losi. E shijet që, ka tendenca për një përqarjet mërënshme të vëves, ajo po shijet pashqeqare dhe ne kemi kontakte me shumë deputet që nuk jënë të knaqën, as me trajtimin që si voti dinitetshëm si deputet dhe derënit e votime. A keni me marrë deputet, stash zakonisht hapi pari para zedeve janë këto transferet. Transferi parë, ndodhë zë dhe Radinaj, faktikisht i pari ka ndodhë të ju, kështë si zhë transfer. Edhe ma i guxemshëm. Adin, po kjo kështu publikisht ndodhë kjo transferi. Apo shkojnë drejt zgjedhjeve, dhe ashtë të vërtetë që du të bashkojnë kjo pjesë. Nuk e dija, do të shkojmë drejt zgjedhjeve. Unë e thash për momentin që majoranca e humë besimin e shumicës në kuvend, natyrisht se thirret mocioni, edhe me automatizëm, do të thonë kemi zgjedhje. Kështu i bjen. A do të ketë majoranca numrat mbi 61, me të shihet ndarmen, por shihet që ka një përqarje. A do të merë alianca dhe botet? Kjo është një pyetje hipotetike, nuk guxoj me u deklaru, për shkak se ja u lotë drejtën edhe aty në deputet vendtarë në rast se i bashkohen aleancës, mi dhonë qëndrimet e veta, në rast se. Por kemi raporte shumë të mira me shumë deputet. Më dhonë, nuk e përjashtoj kur mundësin që nëjë deputet në darmen e afert edhe me konë pjesë e aleancës. Por, dhe thirje publike, më thonë për disa misht mitë që të vlerësoj shumë, që të janë parlamentet që kanë vlera komtare historike, me dalë për te i subjektit politik me pa, me rezonu pak, qëfar gjenje kemi në shëshni, përshamë për flasë për vlera të UÇK-s, mos me dalë atë përshamë me bashku me listën sërbska me votu kunder kategorive të UÇK-s. Deputet cilë të kanë antarët e familjes vramë, jënë njërë të përsekutun, burgosën politik me vide, cilë kanë qenë simbol i shusnis tonë, i dollë të mitë, unë më rritme me emnat e tyne, kërë i shot dalin ata votojnë paralelisht me listën sërbë s'ka ndonë të kategorive, ndonë veteranve. Kjo është një gabim. Ose për shumë pajtojnë mu kritiku lider të tyne në gjukatën e Hagës, momentet ma kritike tyne, sa jo ata nga e gjukojnë Kosovën, luftën e Kosovës, e të ashtë për shumë nëj dur kryç ose i heshtun, nuk është korrekt. Nuk është korrekt për shkak se në këto rëthana për të dëshmon që nuk e koni sinqert asë në kohën kër e konë veprimtar i qashtës komtarë. Zëtë Radinaj, kësë qeveri dhe të bje përshka këtyre mos pajtimeve, si tha t'ju mos trajtimit adekuat, apo është provokim nga Zoti Kurti për vetërdzim? Në plot qashtët shoshërisë, dhe më thonë, po parashia që vetë po kryon kriza. Pse?